ja si ushtirën armiqtë e saj pas vdekjes. Arioni Big Brother flet dy fjalë për Adelën. Ndonë se ka kaluar një javë që nga dita kur gazetari Adela Xhamani është ndar nga jeta, reagimet për të janë shumë aktuale, e çdo ditë shumë prej personazheve publik zbulojnë diçka të re rreth jetës së saj pas ekranit. Ish-banori Big Brother Arioni, bashkulltar i aventurës me Adelën, në një intervistë shprehet se Adela kishte shumë armiq në Tiranë, dhe se shumë prej tyre, pas lajmit për vdekje, ushtirën si kur e kishin mikesh. Si pas ti, Adela ja kishte dal edhe pse ishin mbyllur shumë dyer. Adela ishte një konkurente fort, ishte e qartë për atë që donte dhe ja doli me forcat e saj. Kishte një karakter të fort, nuk kemi patur miqësi, por kontakte po, bashkëpunime në punë. Dinte shumë të respektonte miqtë. Dinte të respektonte edhe armikun, sepse Adela ka patur shumë armiq në Tiranë. Dinte të respektonte edhe armikun, sepse Adela ka patur shumë armiq në Tiranë. Kur po lexoja reagimet e vdekjes, më vinte për të qeshur, e qartë, se sa shumë shtireshin sikur e kishin patur mikesh. Adelës ju mbyllën shumë dyer. Vetëm me fuqitë e saj arriti të ishte ajo që ishte, një gazetare e vërtet. Kur e mora vesh, mendova se ishte shaka. Kur e vërtetova, u preka shumë, u ndjeva i brisht, sepse kuptova sa afër nesh është vdekja. Më vjen keq që i ndodhi kjo një vajze kaq të mirë, është shprehur Arioni.